Hyrja e Dolces në Grande Fratello të Italisë ka trazuar ujërat e lojës, ndonëse pothuajse çdo gjë është disa hapa larg finales së madhe. Produksioni i Grande Fratellos të mërkurën i dha Dolces një mundësi që të zgjidhte tre banorë me të cilët do të kalonte një darkë romantike. Bëni subscribe kanalin Biz Shorts për më të rejat rreth showbizit vendor. Dolce zgjodhi tre emra, Donatelën, Jonasin, si dhe Omerin. E zgjedhja e këtij të fundit ka acaruar tej mase të dashurën e tij Rashën, e cila u shpreh e pakënaqur me reagimin e Omerit se si reagoi ndaj ftesës së Dolces. Pas darkës Omeri i kërkoi shpjegim Rashës, përse e njëjta ishte acaruar për një darkë që nuk i kishte zgjedhur ai. Teksa Rasha u shpreh se nuk e kishte tek darka, por tek mënyra e reagimit të tij. Që nga ai moment, dyshja patën tensione, madje patën edhe momente ku nuk flisnin më me njëri-tjetrin. Teksa akoma marrëdhënia e tyre është e paqartë. Ditët e fundit, Omeri po vazhdon të qëndrojë pranë Dolces.